والمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا محمد و علی آلہ و اصحابہ و اتباعہ الیوم الدین اما بعد اقول اللہ سبحانہ و تعالی ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بیان لہم الجنہ فلن درم دل او درمت پرکاسین ویتام پر اللہ مضرور ایچ اش ویتم پشوک Vetëm atë e dhurojmë dhe kërkojmë dihme dhe falja. Pa që dhe bekimi Allahu që fshë mbi profetin tonë Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dhe mbi gjithë besim tarë që dhe djekin rruga ti derin ditën e gjukimit. Dëshmojmë dhe deklarojmë me thelsia zemrë që nuk meriton të adhurohet të etër përveqë Allahu Gjallishanhu dhe profeti Muhammed është robi dhe dërgurë Allahu Gjallishanhu. Plezërë. Derin dje ishim duke pritur për muaj Ramzanit, ja, erdhen dita që do të barojen një shpet. Ai që ka lodhur, që ka agjeruar, që ka dhen hak, ka falu namazet pesë vakte me gjamat, ka falu namazet të ka dhen rëndësia për namazet të nat, inshallah është të ishkrojtu në logarin në hisabin e ti, edhe ditën e gjukimit ka për të parë për të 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 rishpërblimi,

ka për të kuptuar vetë fruta edhe dhe vëshë mërje qëfar ka gjetur në zemrën e ti, pas muaj Ramzanit, qëfar shalimi ka arritur, djetar ka një shkrojtur, si kalon robi Ramzanit, ashtu aja është bazament për vitin arshëm, qëfar ke për të kaluar vitin, një qëfë se Ramzani ke kaluar mirë, me adhurimi Allahu Gjallëshanu, me haku të mamë, atëherë, viti që do kalosh, inshallah kalosh shumë me mirësia. Në qëfë se Ramzani e shidobat atëhera shumë e vashtir, një e të gjani njeri në vendi haram, në Makka dhe në Madina, në qëfë se nuk benve prati mira, atëhe në vend tjera ku ka për të berë. Ashtu muaj Ramzan, kur nuk ka ashtë nafsi, kur nuk ka shetani, atëherë ti nuk ke berve për të mira, atëherë pas Ramzan, kur shetani është të liruar, ashtë shumë e vashtirë të dobe qëndërosh, edhe do këndë rështos në nëfsin e tënë. Përëndaj, blezar akoma janë ditët që janë gjellu, dhe doçta akoma nuk ka ardhur nata e kadrit, që ka thënë profeti sallallahu aleyhi vësallam, që shprejsoj që ajo dhe tjetë, na zidë ditët e fundit, na netët e tekë. Sot, Allahu madhurur në Kur'an, inna anzallahu fi lejleti l-qadr, në këmi e Kur'anin, na nata e kadrit, وما ادراك ما ليله القدر ذا محمد صلى الله عليه وسلم اي دي شفارن بوزيت تنا تقدرت شفار كاتك الله جل شانه بس الله ويت ليله القدر خير من الف شهر ناتا اقادرت اشمى ميري نيش بربليم برادوريم غا نيميموين موين اذا كوشكا في تو a i ka fituar i knajsi Allahu Jalleshanu, edhe thot, profeti sallallahu alaihi wasallam, men kama lejlet e lqadri imanan wa ihtisaban, gufira lehu ma taqadama min dhambi, kushe ka qandruar, na nata qadr para Allahu Jalleshanu me iman, me besimi plot, edhe me shpres ka, shpablimi ka Allahu Jalleshanu, falet djunaft të ti personit, por ndaj për një qafë se ako manu kemi ber, a A, nuk kemi dhenë rëndësia Ramzanit ka akoma ditë që em gjelur, edhe sot profeti sallallahu alaihi sallam e ibaratu bil khawatim që rezultati që farë është si pas fundja është si është fundja, nështë që fundja është mirë rezultati ka për të dalë mirë parëndaj akoma nuk është gelur koha momentat që nuk kemi në, nuk kemi dhenë rëndësia, nuk kemi vlerësuar letë kërkojë më pendimë le të ndihemi pëshman për ato momentet. Dhe ditët që janë gelur dhe të japim vlera, janë shumë njerëzit që ishin duke pritu në vitin të që do vi Ramzani dhe bem, edhe nuk kanë ber, edhe nuk kanë gjetur Ramzani të etra, edhe ne nuk dim që farë ka shkutu Allahu Gjalleshanu gjatë viti. Për ndaj, ku që ka vlerësuar a e shfituash, thotë dërgu Allahu Gjalleshanu, Më khafa adë një, një ustari kur është në rruga edhe a i ka dëshira që edhe pse, pse para sa filon nata me, me ersirët të ti ta filoj ustimi dhe ari shtëpia edhe thot profet a.s. kur ka zituar robi para sa behet ersira a i zitimi ti ati ta lenë të arin në shtëpia para sa më fundon natën edhe kush e ka Filuar rusthimi, sot Profet A.S. Bala gëllë manzila, ka për të aritu në manzilin e ti, edhe sot Profet A.S. Ala inna stila të Allahi ghalia. Shë problemi Allahu nuk ashtë të lirë. Thëtë Profet A.S. në një hadith lezer, një qëfë se kishim kuptuar realiteti që sa i shtrenë është gjennët. Ne nuk kishim menduar azë njëherë, që ahu në po falë shumë unë po agjeroj shumë, ose u lodha duke falë namazet të të ravi. Që farë janë ato, shokët Profet Ali Sallat u është, shokët Profet Ali Sallam, dërgur Allahu Gjallishanu është në lufti i uhut, janë duke ardhur si gjeta anët të drushmë, janë qëndruar, rrethuar Profetin Ali Sallam. Disi, Abu Talha rëzhi Allahu anhu, Talha bin Ubedullah, ka kalen du duartë hapur, kur izdi në vetë, gjokësas për balë Profetit Ali Sallam, detë dhitë shenja në dorat, dorat të ti janë të gjerur paralizuar, kur rizik komplet është të hapur. Tredi shokët profet Ali Selam ka dheni shpirtin e vetë në këmbët profet Selam duke më bërrujtë të rukullavë gjeleshano. Ashtu ato kanë fituar gjennet. Shoku profet Ali Selam, a i ka marë përgjithsia, duke shokët profet Ali Selam, që ne do të rimi roja natën, që ishte vendi ku ishte armiku afer, edhe u qëndruan në maja të mali duke par lavizje të armishit. Armit kanë pa, ato duke alen njeri me të tëre diskutim, që gjusë mënat do fleshti, gjusë mënat unë do t'jem roja. A edhe, sa ka fjetur shoku, kjo ka filuan namazin. Gjetë namaz, jesh duke falun namaz, edhe armi ku me ndonë një njerë jesh e zhuar, një qëfë sa te vrava, inshallah ne sulmojemi në ushtiria Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ai Arab ishin shumë famshëm në në shenjët e vetë dhe ka gjuajtur ka hyrë komplet në trupi ti në kra po kjo nuk ka prishun namazi edhe prap a i ka berë gjujtja ka hyrë në kra u të etër nuk ka prishun namazi derin sa doli gjumi shoku kur ka mëruar gjusë më edhe ka parë shoku tjesh duke dalë gjaku a i ka mëruar namazin edhe ka thenë oblajim Shifi sa është duke dalë gjaku, pëse nuk e zuar mua. sa pasha Allahu kisha filuan një sura, në namaz nuk kisha qefë të mbaroj e tim, pa mbaruar atë sura që fare në të si gjitha, tha në atë shia që kam jetu në namazin. Lezer, kurse ne shohemi i vetën ton që ne në gjerat i vogla lodhimi dhe të regojmi para Allahu Gjeleshanu si kur kam berë mirësia me tu, sëtë Allahu Gjeleshanu në Kuran, Qul allimun Allah bi dinikum Qul atuallimun Allah bi dinikum wallahu yamunnu aleikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin Ot ju tregoni sikur keni permirsuar me Allahu xhalle shan keni ber deri me Allahu Allahu es duke permendur deri ne ju me ju qe ai ka den hidayet Nëse ai nuk kishte dhën hidajet, sa shumë njerëzit janë më të zgjuar nga ne, edhe nuk din ku ulin balin atyre. Nuk din që far hajen, halali harami nuk din, nuk din që pin. Kjo është mirësi Allahu Gjalleshanu që ajna këdhen hidajt. Aj nuk është është e zhjurësia jon, është logiku jon. Kjo është mirësi Allahu, balillahu jamunnu aleikum an hadakum lil iman, in kuntum sadikin. Një qëfë se një sinqert në zemrë juaj, pranoni që kjo është mirësi Allahu, që ajka dhe në mundësia për të urur balin para ti. فرنده الله جل شانو صد پروفتي صلى الله عليه وسلم العز عزاري عزت كرناري اشت عزاريهم يم الله جل شانو حديث قدسي والكبرياء وردايه اذا ما دريمي لرسيمي اشت چرچا فيم صد الله جل شانو فمن نازعني عذبته كشكا مندو كشكا مندو ترهش من تregon مندياي ما ويتن لارت الله جل شانه صدق أن فتنة دانيمة اذا صوت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه من كان في قلبه كوشي كان زي مثل حبة من خردل هردالي سي هردل هردل اش نقيم وغل فارة زيزا وصيباس نقيم سا نشف سيكا مندي الله جل شانه ديتنا جي كيمة كبرت زياري نزياري بر ترقوهر رياليتي تي, تي. Edhe Allahu Gjallë Shamë të regon vetën, neve në të regon, alëm jeku në të fatëm mi mëni një njëmna, a nuk ishte ti në ala, pika që është që është dal nga organi nga organi prindër jot alëm jeku në të fatëm mi mëni një njëmna atë në një vend të të rëthot thumë khalak në në alëka ne kemi kryuar juve nga një pika gjak thumë min në të fa pas taj نيبي تاتر هذا بستان أتاك مي جيتورة ذاك مي كريو الدنيا صوت الله والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا نك من زير يوغا باركو يو باركو نانس يو هذا يو نقدش هذا بستان نك مي مسور وجعل لكم السمع نك ذن فيشت والبصر هذا كم ذن شكيمة ولا بصارة ولا هذا كم ذن دين دينية زمرة كم ذن për të të reguar rruga në drejt. Ato gjithat mirësi Allahu të regon, ta ne mas harojem realitetin ton. Një djetari famësham, a i ka pa një njëri, që ashtë duke esur me kibër, edhe tha pëse e duke esur me kibër, a awalu diti, a u alu ka nuk Filimi jatë ashtë pika, sperm, wa akhiru ka gjifatun, në fun fare bëhet, trupi jo që pas 3-4 dit nuk afrën njëzit i shpia. Ty. Wa anë të tahmilu bejnë e dhali Edhe mesat e dy koha, barku jo të është mbushur me pislik. Para të ti ke nazët. Këptimi është fles në para Allahu Gjaleshanu, do të rëgojmë vetën tonë Allah, unë jem robi jo të dobet. Jam një vojtar për faljen të tëndë. Edhe gjitha që në be madhurimet, imam Abu Hanifa, rahimahullah, natë ti kalon të kur ishte momentët të fundit natës, para imsaku, shkon të në mehrabe dhe thonë të, Allahumma ma abadna ka haqqa ibadatik, i Allah ne nuk kemi adhuruar, ashtu si duhet adhuruemi, nuk kemi dhe në haku adhurimi, wa ma arafna ka haqqa ma arifatik, edhe ne nuk kemi njohur qëllësit të tuj madhrimin e tënd, lartimin e tënd, ashtu si duhet njohim. Kjo është të vlezar, që ka dhenë rëndësia shokët Profet A.S. sahabët dhe tabiin. Ato vetë Muhammedur Rasulullah s.s. Aisha rëzhjallahu anë thot, kam pa njëhe dërgu Allahu Gjalleshanu, është duke qa në sëshda edhe kam dëgjuar zeri si kur ena, kur ena vendosim në zjarë edhe është mbjullur ka kapaku si par edhe si vind zeri, është tu kam dëgjuar zeri

agjerimet ishin detyur, por agjerimet e në fila prapë pas Ramzan është të lejuar. Namaz i natë, pa me gjemat ishte një muaj, për gjithë viti është të lejuar nga Allahu Gjaleshanu që falet, përse namaz i natë, rjallë është veprimi personal. Pes vakët namaz është veprimi hapur, me ate, robi argumenton par Allahu Gjaleshanu. Allahu ka disa veprat të hapë të zi, për të dhenë argument, shenja që kjo është besimtar, po jo. Janë disa vepra edhe shumisa janë ato që janë vepra të zemrës. Namazi fali e natë është veprimi personal. Ate kjo namazi i vazhdojnë gjithë viti që ke për të vazhduar. Pra ndaj vëlezar, Ramzani pse i kanë prap adhurimat nuk janë të igur ato dhe janë edhe duhet të vazhdojemi. Edhe kush e ka kaluar Ramzanin me qëfar qëllësia, thonë djetarët, gjithë viti a i ka për të vazhduar ashtu, për ndaj, inshallah, lusë Allahu madruar, qëfar dita janë gjelur, ato ditët ne vlerësohemi, edhe, inshallah, japim hakun plotësish, dhe kur më baron Ramzani, ne kemi përmendu një hadithi Profet A.S. në film Ramzani i parë, gjuma kur ishte, që dërgu Allahu Gjaleshanu duke gjithu në hutuba, ka thënë treher amin nga ato tre njëhi ishte, që mirë është për ai personi që ka gjetur muaj Ramazani edhe nuk është të falur. Lezer inshallah ne nuk kemi gato që nuk kemi falur. Lusim Allah ma që inshallah jemi falur edhe jemi liruar nga dënimi i zjarrit jahannam. Sadqatul fitr që është një uh, azhurim në muaj Ramazani para xheruas çdo njeri që ditën e Bayram është pronari një sabit, pronari një sabit këptimi është që ka 620 gram argjent, edhe ose e ka 80 gram flori, ose është lek që a fërshisht bie, ku shë ka a fërshisht 600 euro prezent, pa është një borgjë, pa është një borgjë kërë themi një qëfë se një personi ka borgjë 2000 euro, po ka gjithë se 2600 euro, a i nuk qëtë borgjë lipë se ka 600 euro plusë atëherë ai personi ka detyrë ta pagon sadqatul fitr ga ana vet edhe ga ana njerëzit që janë nën kujdesin e ti fami fëmijët e ti, fëmijët që nuk janë martuar nuk janë ndar akoma ga shtëpia para to ai ka detyrë ta pagon sadqatul fitr para sa vin për të falu namazi bayram ë më mirë është para dita bayram shluhet ajo është me 3 3 kg e gjys hurma, 3 kilo e gjusë, rushit të thatë, se zakonisht të këneve la e mirohet nga komiteti musliman, 4.000 leke dhe në mendojmi, 4.000. Ato e si pas, si pas grada, gjithë njerëzit nuk janë njësoj. Kush është me e pasur, a i letë pagoj nga hurma të ajua, Hurma të agjua, 20.000 leke është kilo, atër një sëtë këtë lë fitrë shkon, 70.000 leke, për një pasuri, Një njeri që është mesatar, letë pagon, garushet të thata, edhe rushët të thatë një qafë se janë 4.000-5.000 lek kilo, atë herë si pas ati 20.000 lek bje. Kushe ka mundësia me grur, letë pëgoj me grur që është 4.000 leka. Në më dhe nësi pas kategoria së të fitrë, nuk është vetëm 4.000 leka që ne dëgjojmë i zakonishtë. Kjo është për së të këtul fitrë vë kurse par namazi i bëjëram që farë është